Dy kandidatët femra në listën e Partisë Demokratike në Elbasan për katësi, shkrimtarja Flutura Açka dhe mjekja Zheni Gjergji, zhvilluan një takim me gazetarët e Qarkut të Elbasanit, që do të raportojnë fushatën dhe zgjedhjet e 25 prillit. Në deklaratën për median, kandidati Açka kërkoi prej mazhorancës garantoj qetësinë e qytetarëve teksa do të drejtohen kutive të votimit, por dhe qetësimin e situatës në tërësi. Në zgjedhje të shkohet me qetësi, edhe madje ti bëjmë thirrje, qeveria të mbajë përgjegjësitë e saj, në mënyrë që opozita të respektohet dhe qytetari i lirë të respektohet për të shkuar në kutinë e votimit i qetë siç e meriton ky qytet me traditë të hershme të paqes dhe të mirëkuptimit. Fakti që nga goja e ambasadores amerikane pikërisht u deklaruan që ky qytet duhet të jetë në vëmendje në fushatë dhe në kohën e zgjedhjeve, ditët e votimit, është shumë i qartë që vëmendja do të jetë shumë fish në këtë qytet. Ndërkohë, kandidatja Zheni Gjergji theksoi se si mjeke deri tani ka shëruar pacientët, por si deputete do të shëroj plagët e thella që ka qyteti, por dhe politika në tërësi, dhe se fushata e saj do të reflektoj nota qytetarie. Plagët e thella që ka ky qytet, mendoj se do të jenë objektivi im kryesor i fushatës politike, i qëndrimit tim politik, ku do që ta përfaqësoj atë. Në prej një jave fushata ka filluar intensivisht, ne të gjithë jemi në teren. Unë besoj se lista e Partisë Demokratike është shumë dinjitoze dhe shumë përfaqësuese, mbi të gjitha është shumë qytetare, dhe natyrisht me këtë qytetari që përfaqëson ajo, do di të sheshoj të gjitha këto situata të pakëndshme në qytet, dhe natyrisht që ne do të jemi të gjithë bashkë për të siguruar qytetarët që të shkojnë të qetë në kutitë e votimit. Kandidimi i shkrimtarës Flutur Açka në Elbasan nuk konsideruat surprizë në qarqe të ndryshme, ndërsa kandidimi i mjekës Zheni Gjergji pritej pasi prej vitit 2009, ai është pjesë e politikës lokale.